9 muaj para zgjedhjeve gjithkushe ka të qartë se politika e vjetër duhet lënë më njanë. Koha nuk vjen pas njerëzve, njerëzit shkojnë pas kohës. Ditët kur dia, përvoja, ekspertiza apo ndonjë lidhje sado e vogël me realitetin ishin ndonjë peshë në rrugën për të bërë deputet, kanë ikur një herë për gjithmonë. E ardhmja është këtu, e veshur me filtra, hashtag dhe adresa false. Një adhuro algoritmin, harro rregullin, kodin, ligjin, kushtetutën, madje edhe vetë votuesit. E vetmja gjë që mund të të bëjë të zgjidhësh është të kuptosh si punojnë algoritmet, si ecin storyt në Instagram, reelsat në Facebook, kërcimet në TikTok. Duhet të ndjekësh algoritmin. Nëse video duke i dhënë macës ujë me bishtin e lugës bëhet virale, atëherë lë çdo punë tjetër dhe merru me macet. 2. 6 foto në Instagram çdo ditë. Doza minimale e angazhimit politik është 6 foto në ditë. Po, 6. Qoftë një takim i skenuar me fermer në lushje që nuk e ke takuar kurrë, apo një foto spontane duke mbajtur një lopatë nga bishti. Dukja është gjithçka. Mund të botosh edhe një foto ku dukesh mendueshëm ndërsa lexon një libër. Kujdesu që librit mos dal me kokë poshtë. 3. 4 citate, këshilla në X. Idealisht duhet që të jenë thënie motivuese që duken të thella, por që s'kan asnjë kuptim ose dy kuptime. Diçka si vetëm për para, shumë bëmë, shumë do bëjmë, me njerëzit për njerëzit, Edi Rama sy shqiponj. 4. 5 postime në Facebook. Facebooku është vendi ku mblidhen gjeneratat më të vjetra, por mos harro janë votuesit më të rregullt. Kështu që duhen të paktën 5 postime. Një duhet përfshi një deklaratë të vagullt nostalgjike, si e mbani mend greminën ku kemi qenë një dekadë më parë. Postimi i dytë duhet të jetë një këshill shëndetësore me hashtagun shëndetësi falas. I treti, një foto familjare që tregon se je ende një me popullin. Foto e katërt, një inspektim në kantiere, Shqipëria po ndryshon, dhe foto e pestë, një pamje çfarë do me s'ka kohë për pushim. 5. 4 performanca në TikTok. Politika nuk është më debat, tani është edhe valle. Mesazhi, njerëzit nuk kanë halle. Duhen të paktën 4 video në TikTok që tregojnë aftësitë tuaja ritmike për të provuar që je në kontakt me rinin dhe pleqyrin. Qoftë një sfidë kërcimi apo një dublim i një fjalimi të famshëm politik, populli duhet të shohë përkushtimin tënd për artin. 6. 3 adresa rezervë. Çdo deputet duhet të ketë paktën 3 streha emergjente në rast se ndodh diçka. Këto adresa për përdoren për të nisur lavdrimin e postimeve të tua ose përgjigje rrufen ndaj ndonjë rrufiani që kritikon. 7. Debat me komentuesit. Harro debatet formale, debatet mediatike apo platformat politike reale. Vlera jote si deputet nuk do të gjykohet sa shpesh shfaqesh në panele të debateve televizive, por sa mençurisht i përgjigjesh komentuesve në rrjetet sociale. 8. Pastro LinkedIn. Mos harro, imazhi yt publik është i pastër si bora e saporon, kështu që çdo histori, çdo formë punësimi apo skandal dali duhet fshihet plotësisht. LinkedIn është për lidhje, jo për ndeshmëri. Titujt e punës duhet të përfshin vizionar, guru i politikave dhe lider i mendimit strategjik, influencues. 9. Photoshopi dhe filtrat, miqtë tu më të mirë. Është 2024 dhe askush nuk pret autenticitet. Photoshop çdo defekt, çdo sfond dhe kur është e nevojshme, edhe gjithë thubimet politike. Nuk e erdhën njerëz në takim, s'ka problem, shto disa fytyra të buzëqeshura shtesë ose shkruaj se këtë radhë takove struktur. Përdor padogan filtrat, pak rëndësi ka nëse dukesh 10 apo 25 vjet më i ri. 10. Kur mos kërko falje. Rregull i art, mos kërko kur falje për asgjë. Nëse kapesh në një skandal, referoi urdhëresës 6 dhe zhduku për disa javë. Kur të kthehesh, posto një citim të vagullt në X dhe një foto të perëndimit të diellit në Instagram. Prit që algoritmi të të fal. Mos harro, bëhesh deputet nuk ka të bëjë me leadershipin, por me performancën në rrjetet sociale. Ndiq këto 10 hapa dhe një ditë edhe ti do ta injorosh popullin dhe postimet e shoqëruara me hashtag dhe filtrat do të të dërgojnë në parlament.